Live from Tirana. Live from Tirana. Dhe ne kemi tani kënaqësinë që të ftojmë Robb Daddy virtualisht në program, meqense e kemi në Kosovë, nuk mund ta kishim në studio, kështu që kënaqësive çant që kemi Robb Daddy tani për të na folur për ndjenjë për ty, për këngën e tij më të re që është pjesë e top list, për planet e tij të mëvonshme, kështu që shumë bukur që e kemi tani në program. Mirë se na vjen. Faleminderit shumë ty vllaj që je bashkuar në Top Albania Radio. Ke fjetur vonë mbrëm se më jep një përshtypje sikur je i sapo zgjuar apo studia ta merr kohën. Brama kena përfunduar hymrin 14 shkurtit. Ah, sa bukur. Domethën ti po i shpalos surprizat më herë apo jo? Pa, i thonë të drejten ekskluzive o stilojnë për juve. Oh, fantastike. Dhe më thëmë, Robb Daddy me hitin e ti më të ri që do të publikohet, i bje me 14 shkurt dhe që do tjetë pa diskutimi lidhër me dashnina, apo jo? Po, kështë lidhër shumë me dashnina. Bukur shumë. Na thuaj pak për këtë këngë që ne tani e kemi në Top Awards, në Top List, që është ndjenjë për ty, që ka një titull shumë interesant. Them drejtën, unë e vlerësoj edhe tekstin e përgjithshëm, edhe e kam dëgjuar me kujdes një lloj mënyrën se si ka rrjedhur, po ç'të shtyn ty të shkruash muzikë? Kam të drejtën, kënga në ndjenjë për ty ka ndodhur spontanisht. Aha. Mënyra është kam interpretu po në ajo në një artistikë apo kuptan. Po. Mendi të cilë të stan vetëm në kongë apo kuptan në një video të tjetër. Okej, okay, shiko, vetëm me rakë që kam unë është të mundohu që të ndoshta të afrosh pak telefonin, ndoshta të që të kemi mundësi të dëgjojmë çik më mirë se po të humbasim pak. Tani je më mirë, je shkëlqyshëm, je shkëlqyshëm tani. Aha. Do të thonë është një këngë që ka ardhur spontanisht thua. Po. A ja vlen ta mësosh këtë lloj mënyre e krijimi? Që ti të ulesh përpara, se vetëm të futesh në studio, edhe ta lejosh vetëm të jetë lirë, edhe të shprehet lirshëm, edhe të mos se vrasësh mendjen fare, edhe në fund fare t'ia dalësh me një produkt. Po patjetër ja vlen. Po varet edhe çu shë kia të energjinë, se varet për energjitë që don ose vibe-in që të don me transmetu tek njerëzit, apo kupton? E vërtet çu është. Unë jam i bindur, edhe se jam brenda muzikës vet, po edhe sepse sigurisht e njoh mirë si zhanër. Hip hop dhe rap nuk është një mënyrë muzike që vjen thjesht dhe vjen, pra nuk është një zhanër muzikor që nuk kërkon shumë investim, apo jo. Të nxjerrësh një tekst të bukur që me vërtet ka kuptim, pastaj të gjesh asaj një beat përshtatshëm, besoj se gjitha këto marrin kohën e tyre, apo jo. E vërtet, po thon drejtën, unë nuk jam ai artisti që kam dëshirë me interpretu mesazh negativ në ndonjë këngë, apo kuptoj. Të lumt, kjo është kryesore. E kam fokusin gjithmonë te njerëzit monit në një familje të lumtur, çdo të gjë apo kujtan. Shumë e rëndësishme është kjo. Si ka filluar për ty? Robb Daddy, gjithë kjo dhe një pyetje që mua më bën shumë kurioz është si ka ardhur ky emër arti që është goxha interesant. Emri ka lindë spontanisht kur kam qenë shumë i ri, isha në moshën 14-15 vjeçare. Po motra e shokut tim më të ngushtë më bënte hey what's up daddy, what's up daddy. Edhe automatikisht më ledh ashtu, tash më shumë thuj, Robb Daddy, po thujim, hey, Robb Daddy, atin. Këngëshëm, kjo bën sens. Dhe logikisht, muzika ka fillu paka shumë që prej asaj moshe, e që 15-16 vjeqë. Po, 15-16 vjeqore, ka fillu më marë intensivisht të muzikë, të më thonë nja kom përkushtu gjithë. Fantastike. Po si ja bën që të nxjerrësh një tekst të bukur? Ça të motivon që ta po themi të shkruash një gjë që duket kaq e këndshme, kaq e lezetshme, me një mesazh pozitiv siç e ti, siç është edhe kënga ndjenjë për ty. Si ndodh ky lloj procesi? Natyrshëm fare, është energjia e brendshme që të ndihmon ta bësh këtë? Ndodh për shkakun dashka sot i shkruaj 10 rreshta të këngës, nesër i bëj 4, mas nesër e përfundoj gjithën, apo kuptoj. Wow. Nuk fokusohem patjetër me përfundu sot. Për shkak se nuk është gjithmonë ajo energjia, nuk është vibe, nuk është ndoshta edhe fokusi, sepse ki edhe jetën e përditshme që e bën ekip. Sigurisht. Pra it's all about the vibe, mund të themi. It's all about the vibe. Fair. Just the vibe. Just the vibe, man, yeah. Në një artist
Robb Daddy që të motivon kur vjen puna për të shkruar muzikë, apo që ti e ndjek që e ke qef, që të pëlqen ta dëgjosh? Jo, nuk motivon nga asnjë artist, po artistin e kam disa artista të preferuar. Për shembull, unë kam qenë kur kam qenë fëmijë, kam qenë fan të Michael Jacksonit. Okej. Okay. Po më marrën ashtu të gjithë. Okej. Okay. Por kur kam dëgju këngën në vitin 2003 in the club 50 Cent, kam thonë damn, unë po duam këngë like this. Perfekt. Është janë dy zgjedhje shumë të shkëlqyera. Besoj 50 Cent i rri më afër muzikës që ti bën sot, paktën në mënyrën se si duket apo jo. Jo, mënyrën se si duket, unë po ta interpretoj mënyrën se sa kom jam fut në rrymën e hip-hopit edhe rap. Aha. Aha. Ama me kalimin e kohës, unë prapë kam ato është një ndër idolat e mi, por artisti preferuar që unë cilësoj dhe New Michael Jackson, për mua është Chris Brown. Chris Brown, okay, edhe Chris Brown pa diskutim është i këndshëm. Këtë vit kishte një këngë shumë të bukur, Krishtlindjes, që nuk është fort e natyrshme për të këndojë në atë formë, po kishte bërë një këngë fantastike. Nuk e di a e ke dëgjuar, ne këtu në Top Albania e kemi transmetuar shpesh. Po ky hit i 14 shkurtit do na hapësh një detaj apo do na lësh ta diskutojmë në studio, se herën tjetër duhet na vish në studio. Po, më patjetër, sepse me dëshirë, me plot dëshirë, sepse ja vlen, mendoj se është një ndër këngët e mia të preferuara që dolën thënë datën 14 shkurt. Kjo është fantastike. Robb Daddy, ne të urojmë shumë fat, shumë suksese. Na vjen mirë që je pjesë edhe Top List, edhe që patëm rastin të bënim këtë intervistë sot në Top Radio. Kështu që shumë fat, edhe më të mirat për ty derisa të ridëgjohemi prap në periudhë pranë Shën Valentinit për të parë se çfarë ka kjo këngë e re që është kaq interesante dhe kaq e bukur. Patjetër, më marr mend që e kam atë bindjen, e kam atë di që da thëmë, e di që kom ju përqit gjithë. Vajbi, prap vajbi është. Po, pa tjetër vajbi. Lovely. Më lirë shumë edhe juve për ftesën, edhe po ta shumë kënaqësinë që bisedova me juve. Një loj. Faleminderit shumë, edhe tani e dëgjojmë ndjenjë për ty në Top Albania Radio. Më të mirat.